Ekspertët tregojnë datën se kur njerëzit do të takojnë alienët. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Për vitet tëra është folur rreth alienëve, megjithëse njerëzimi nuk është takuar kurrë me ta. Janë bërë shumë filma, dokumentare, studime rreth tyre, pothuajse asgjë në dritë ku janë alienët. Së fundmi, një grup ekspertësh nga Universiteti i Pekinit përmes një studimi kanë zbuluar datën e përafërt se kur raca njerëzore mund të jetë në kontakt me jashtëtokësorët. Sipas tyre, në rastin më të mirë duhen së paku dhe 2000 vite të tjera, në rastin më pesimist duhen edhe 400 vite të tjera. Në studimin e tyre thuhet, si qenia më inteligjente në tokë, misteri më i madh që kemi është fakti se ne jemi unik apo jo. Ka apo nuk ka qytetërime komunikuese në galaksi do të mbetet hipotezë, derisa të kemi kontaktin e parë. Arsyeja pse ne kemi marrë një sinjal mund të jetë se jeta e komunikimit të njeriut nuk ka valë të gjata mjaftueshëm për momentin. Ndërkohë, studimet të dy viteve më parë nga Universiteti Nottingham ka zbuluar se në galaksi janë 36 qytetërime të tjera jashtëtokësore. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.